E para e punës duhet ta di çdokush kur përmendet qafarja e Hatixhes, nuk bëhet fjalë për ndonjë qafare që ka kushtuar 10.000 euro, 20.000 euro. Po. Ka qenë diçka shumë, shumë, shumë e thjeshtë. Ndoshta në vlerë të pareve, të monedhës, s'ka kushtu hiç. Ka qenë diçka që është lidh me jetën e Hatixhes. Është lidh me atë që gjithmonë i dërguari i Allahut kur e ka pa ata, është kujtu tek Hatixhja. Dhe këtë qafare, në mungesë të kushteve për dhuratë, Hatixhja, radiallahu anha, ia bën vajzës së saj, Zejnebit. Dhe Zejnebi e ruan me shumë kujdes këtë. Fanatizëm të thellë. Po ka qenë diçka shumë e madhe ka qenë. Dhurata e nënës. Ë është e papranueshme kur dëgjon teksa një unazë nënë e ka lënë një vajzë dhe e shkon e shet. Ose e humb, ose nuk e ruan. Këtu ka mungesë bajgi të madhe të respektit. Dhe tani atë e mban Zejnebi. Pejgamberi alejhi selam sa herë që e shihte në qafën e vajzës, ja kujton, ja kujtonte Hatixhes. Islami, pranimi i Islamit, vendi ku ishte martu Zejnebja, sprovohet burri i Zejnebes, jo musliman. E jo këtu, të mbaroj historia, del në luftë, del në luftë, kundër pejgamberit alejhi selam. Dhëndri. Dhëndri. Në luftë zihet rob. Dhëndri. Zihet rob dhëndri. Dhëndri i të dërguarit Zotit, por që ka ardhë të luftoj të dërguarit. Këtu flasim për dy gjëra që janë tregues i dashurisë së madhe. Kërkohet pagesa e lirimit të robërisë. E kupton? Gjëja më e shtrenjtë në jetë që e posedonte Zejnebja ishte kjo qafare. Tani për të liruar një të një tjetër të shtrenjtë nga robëria, burrin e saj, burrin e saj. Dhe kërkohet që gjë tjetër s'ka. Po problem është kjo qafare. Dhe kjo qafare për ta liru të dashurin. Kalo pak atje. Atje kalo pak. Gjendje lufte. Nëna ka ndru jetë. Burri është rob. Tani, atë që i ka rujt me fanatizëm duhet ta nxjerr nga qafa. Për kënd? Për një të dashur tjetër. Edhe kjo qafare në shenjë lirimi nga robëria bie në dorët e kujt? Muhamedi sallallahu La ilaha illallah. Mas një kohe bajgi të madhe bie në dorë të pejgamberit. Suna e kupton ti vëllau jem. A e kupton ti vëllau jem bie qaforja në një rrugë komplet tjetër. La ilaha illallah. Diçka shumë e madhe, shtrenjtë. Që mban aromën e Hatixhes. Që të kujton Hatixhen. Edhe bie në dorë të dërguarit të Zotit. Gjithë ato vujtje që i ka hek që ti i kam, që i thone. Duhet domethënë tani për këtë me shlu robin. Por ama pejgamberi alayhis salam në kontroll. Në luftë nuk kishte dalë vetë. Ishte komandant, ama nuk kishte dalë vetë. Ishte në shoqërinë e sahabëve. Edhe shkon i dërguari i Zotit. Ajo më e bukura dhe më e mira është se e merr mendimin e sahabëve. Nuk e shfrytëzon rastin që është lider, me thonë, ej, a di çka, lironi këtë dhëndrin tem. Çfarë boni? Çfarë je tu bo? Po? I thot duke ju fol çfarë ka në dorë, çfarë i kujton, jo përmend sahabëve. Në atë moment nuk ngelet sahabi që nuk emocionohet Qajnë këtë. nga ngjarja që u përmend pejgamberi alayhis salam, çfarë ka në dorë. Dhe krejt një zëri. Krejt një zëri. Japin vendimin që të lirohet në këmbim të kësaj dhe përsëri qafarja të kthehet kujt? Të kthehet pronarit të saj. Kjo ishte tregues i madh edhe i dashurisë së Zejnebit, edhe e dashurisë. të pejgamberit alejhi salatu vesselam ndaj Hatixhes dhe krejt kjo, krejt kjo ndodhi pasi që kishte ndru jetë Hatixhja. Se dikush thot, jo, harrohet, jo. Dashuria për hir të Zotit nuk harrohet, po edhe mend nuk të qet. Mashallah. A dashuria, jo në emër të Zotit, harrohet a mo mend të qet. Kjo është ajo që Shumë e qartë, duhet ta shumë. kemi parasysh.